nosotros. Hace un minuto. Hace un minuto. Olte, y olte. Y vamos a hacer. Mi nombre es Shikus Ndëruar. Y es... Que nacimos yo, po. Falemderit shumë që keni ardhur. Mi nombre es Shikus Ndëruar. Falemderit shumë që jeni sonte me ne në Radio Televizioni 21. Falemderit shumë. Dita ditës në Kosovë po ndodhen shumë sane po nashtë. Se si popull kena qef me ndodhë sane. Po kena që me najtë që ashtu veç hajtë. Që e Gjermoni rrini ftofta, ki po. Kur sanë smerdesh. Te me dha je plaka ty adin. Ni hap ni thërbudre. Krejt din politik, sport, kush ka fitu e trep qatë të nën lopi, vosht reja, kë, aj, sane. Sonë të është knasi që me mu, sonë të jonë, Shkolla nga Lipjani, shkollat e mes me ullët, Ernest Koliqi Lipjan. Faleminderit shumë, ma vonë do të flasë ma mush. A, muhaqerve, babush muhaqerve. Shete, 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 shete. Mirë, kur flasëm e ty, ma ndikëna me folë pak ma gjëngështë, pak edhe për shkollën edhe sa nëzonë, sa i keni, që shini të kaluë e publiku? Parima po. Veshej si sonë të kina më knojsh, garus të kemi shumë të mirë. Garus të maherë të më thanë Adnan një na shumë happy. Ta është mu që shtumë dohën. A do një me fillu me garusit, a do një unë e qështu me full në isa palive. Qështë për këni qërë? Ha? A do një me full në isa palive, shtu në i shtosë. Në fësha kalduj Barcelet, për keshni palive, thani. Je pëse për keshni s'po dëroni. Je pëse që interesant dhe shqiptarës keshni me Barceleta. Që anglis bojnë vatë, a dite me këshka? Mirë, falimderit shumë publiku, falimderit të mësimë dhonë, sa qeni me ne. Po, fillona me Muzaferin edhe me Oltin. Oltin, me kënë kjo ardhë thonte? Mirë se kjo ardhë. A kime thonë diqka për emisionin, apo do këtë diqka ma ndryshe? Thuj qka dush? Qka dush? Oltin, full shumë paka? I paska ga kuna? A dojve? Jo, ma shumë ka. Ha? Ma shumë ka. A dhe ti full paka? Qa keni mërë kështë? Mire nuk duhet me dek, me... që shtojnë popë një gjuhë popullore që thonë me të metë zhikë me folë, folë vullë, shprehu, që të ato sanë që ka kje? Na veproni, ma shumë. A veproni? Të në partijë ti? Sa djena? A mujtë me kaluat lashën e progë? Po. Mirë që të keni ardhë, Muzaferi. Falem dhe dhe mirë që të keni ardhë. Shumë mirë. Falem dhe dhe shumë që keni ardhë. Eksperiencë e mirë, prafëmime. Falem dhe dhe shumë, ju po folë shqipat, po ju presën loj me folë shumë. Beshme nëse dhe në loj nuk folë një... Dije që ajo gjonë. Pa o zanë. Që e njëri që folë? Që e këti vesh me avon fjallë këlla, pala, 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 pala. Ku je Edmond? Mirë që ke ardhë, zamër? Falem dhe dhe. Jo që atje publiku që e kini shkollë dhe nëzonë sa të mirë dhe mësimë dhe nëzonë sa të mirë për shëndetje, thuju diqka. Për shëndetje, unë që e me Edmond Osmonaj, ju për shëndes të gjithve juve dhe shkullën time, familjen time. Bravo. Të të këmishtë të kërë, që shpo kalonit? Sot jem me djallë, po? Me djallë, po. Mirë shumë. Ki diqka me thonë për emisionin, po të pëlqen emisionin, kina i vërejtje? Jo, vrejtje nuk kam, emisioni përmendimit tim është shumë i mirë, shumë i sëllimshëm, shumë atraktiv, është të nasi me marrë pjesë në emision t'ju. Shumë falemderit, falemderit të fik. Falemderit të t'ju. Të vlerimi edhe të Joni, Joni sezonën e parë kur ka hup, ka kajtë shumë edhe i kompremtu që ki marrë sezonën e dytë me njëherë, se unë vërzit atë. Po kjo ndodhi e shumë e vërtit, në njërën e parë kur kam lujt me momin, edhe premtimin e kanë mojtë gjatë Gjilumi, gjatë Gjadnan, e gjithë tjertë. Me kënë një është, thonë të? Sot ka morë me bobin tim. Dhe me bobin, me momin që ka dalë, edhe me bobin tashtë. Me bobin të me kërë. Po ashtu, një përgëzoj për këtë emision. I kësha lutë gjdo fëmi që me orë këtu dhe me lutë më kënoqë. Kjo është një eksperiencë shumë e mirë për fëmijët. Muar këtu... Jarë, përshka ju ne prezentoti krejtë? Ani, fajnerit, fajnerit për mundësin që për ma jepni? Ka ho zemën, që është parë gjallit, që shpollit? Une përshëndes dhe shkullën time Hasan Prishtina, shokë, shoqet, po përgëzoj edhe këtë shkullën e mirë që nga ka orë nga Lipjani, shpresoj që kemi me bërë shumë shumë. Një politika një arë shumë zbuluhe. A përshet që në lumi më në me himë parti, se nga premtime t'i realizojmë? Po, po, realizojmë. Arshtë të vërtet? Po, bishë të politikanë. A po ma shkru në që aty vëtë, nëse erë ku azjene. Ja, mësë janë, heqë për mësë janë i naj. O, për mësë namë. Ma mësë namë. Mosë, kena emisionin me keshë me folili, heqë ty nëvë. Heqë ty nëvë, loqë ka po hinë ali naj. Mene ka një ujë, që shkur, kërkush nuk i përshëndeti halat, atezet, veç shkollën ti, me mësusin, mësusin,
edhe kush mësusa të qitë fort, për pojtu dhe që pja jap nesh, apë din? Pua. Hajta përshëndeti. E vërtit. Mirë, shkojnë e vërteta. Joni, në sezonën e parë nuk ka qenë kështu, u liru edhe për pëlqen shumë, se u konë maj marru shumë. E tash të amon është si në shpit vetë. Jetu full, të amon është tirë, bravo. A kime konë që është të dojnë fund të emisionit? Dojnë fund. Bravo, se mu ma letërn edhe punën kështu. Edhe ju dy me konë si Joni, a pëshe Joni që është për full? Ollë ti edhe ashtu është në zëndë si mirë, po me full, po full ka pak. Ha? Mami, a full shumë? Me Bobin? Ha? Hajtë Bobin, la, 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 Mama të nalën ato, veç një allon mundësin 24 orë, rapa, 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 rapa. E që ku së ndëruar, përshkojna me lojën e parë, para si me shku me lojën e parë, numrat që i shifni në ekran, shumë thjesht, e keni pa pare, por me dërgu dy fotografi në Viber, e dërgo një fotografi me kënë kime ardhë, më nëshme ardhë me mësusin, më nëshme ardhë me prindin, më nëshme ardhë me nipin, më nëshme ardhë me dajen, Synfor ashtu në pëthëm është marrë dhe me bajanakun, s'ka lidhje heq. Në më thonë, hajdi te Superman, i shdo, fëmije jepet mundësia me konë Superman, hajdi me tafërmin tëndë edhe bënë lojen, kënashni, bojmë show, edhe kjo është e gjitha. Falim deri qumë, shkojmë me lojen e parë. E, që ku së dëruar? Bu Zafer, ti që full pak, hajdi shtu. A, shëqyrë që e kena me balona, se kena me të ngullë najkon tjetër, për t'ka uzek se... Ke po filmat me gladiator? Po. E, me biciklit, ama dikush rrëth rrëtullimi këtu. Ima dikush që le ta din ku mu usil, mere t'lutna, loja është kështu, pipu biciklit, vazhdojnë të balonat. Komp nuk gozon me i vendosën to ku shkon të balonat, mi shpërthy, përndysh se e hup lojen, edhe ka një balon ki me shpërthy. A kërton, edhe mu usil kështu. Do më gjithë herë veshëm një balon. Gjithë herë vesh ka një balon. Si ti më nëshë nështë mi u hi papuqë të në apërme një hetë po i? Qëta hasë? Do më thonë shkon me biciklë, ishë përton atje, vihesh, apështu. Ok? Vë pluta në biciklëta. A kuptove lojen? Po. Mirë është, japi pak më tim me duar tërkitje në Zaferit se ka qef. Ka shtu. Hajde me Zafer. Vez dhe zeshme. Dhe zepa. Loja fillon për Muzaferin. 3, 2, 1, shko! Bravo, Muzaffer! Muzaffer, për ndryshe kemi informacione që ka marrë pjesë në luftën e dytë botërore. Bravo, Muzaffer! Por ndryshë është kampionën ping-pong, apo? Po shumë fati kështë ping-pong. Pas të rajt. A pas të rajt, ha? Po kështë kam ashtu, e? Ja, ja, kujtës. Bravo, Muzaffer. Hajde, Muzaffer, ka dalë-dale. Edhe një minutë e kje. Dhe për me një herë. Kënë që asoj rrugës, ka lidhës. Kënë që asoj rrugës, mujte me i... Me i... Mujte, dhe shpa ma ngulloshtë këme. Ana, shqiptar, ku e për me ngull në kartjena? Ku e për me jarëshu me ngull, me na? Bravo. 33 sekonda, Muzaffer. Isak, Muzaffer. 13 sekonda. Bravo. Muzaferi para kohë, po do me... Bravo, Muzaferi! Muzaferi! 6 sekonda para... Bravo, falemderit. E kryve para kohë. Ne mati, s'po full që shumë, po kështu pe kalëse. Falemderit. Edhe me hongër jenë jetë, edhe me hongër hana. Një. Bravo. Një luta, balonat, edhe shkojmi me Tefikun. U rikëtym të Tefiku. Muzaferi i pa fjallë ashtu, tha që nuk foli shumë, po me të vërtet punën për bëjke bravo i koftë. E une përshëndeti shtash një shëptimin, placi shalla, ha, se e thët mështine. E përshëndeti bujarin a i që na i ka dhesht, këndri që më ka shtë bukur. I përshëndeti dy lendat, i kena kamermona tonë,
edhe me mosh të ri, po janë tamam si përfaqësuesja Kosovës. Berisha dhe Rashica, kena dy lendat perfekt. E kena në regji... Mirjanin, ha? Marjanin? Po? E ata tjerë të pjesën e dytë, për shëndetë, hajde se ju sponsor nuk keni këtu. Dhe thika, je gati? Vedim. Dhe më thonë në ngullë. Aja ke ngullë në herë njëtë, ajko në nejë shohë, ku nejë kojë. Jasë. Ha? Karoro, do më thonë më torë dhorosi janë ngullë, ha? Po po, së shqiptari, dhe së përshmi janë ngullë, pa torë dhorosi, për të kalëzit drejtë. Së shqiptari, ake po, një kohë ditë, unë më halës në qytetë, Mësiti, Hajduku, Polici, Ajman Gupi, Ajndimtari, u ditë. Tash nuk pëdjetë, kej kozmeti, kej të të mirë, kretë, bukur, frajera sane. Tre mujë ditë rrinë kënaqesh, mas tre mujëve kur talë shënë. Po të kallë dhejtë që të në komë për na dy avdhjetë më në shmë në punë. E përsh ata, që të doshta me dhjetë, aja ke ngullë ti na ikuna në herë, ka i shoku ta na i avdhin? Ja, që e paka i ore se ju me qëllim ju, pa qëllim. Pa qëllim në ndullë, a i pa qëllim i janë shqiptari mjë të të lonë në nisha. Ka dhe drejtë, me qëllim ju ose të mësojnë, se s'pë mësën i e. Se në internet të në kënë, la. U ju vetë në Instagram, so pas vordën të një me thyë, atë s'keni lidhje. A jena gati? Gati. Tefik. Tefik i gati. Një duar të kitje për Tefikun. Loja fillon 3, 2, 1, shkoj. Bravo, Tefik. Sekonda, 27, 25, 23, 25. Bravo, Tefik. Bravo, Tefik. Si zoj, Tefiku. Bravo, Tefik. Tefiku shumë herët për donë me ishpërfit gjithë balonat. Bravo, Tefik. 52 sekonda, 51, 50 sekonda, 28, 27, 26, 20, tash për dijet, pa orë të poshtë. Të una, qërmullë, ma më në zemër. Bravo, oba, bravo. Kujtë e Stefik, bravo, Stefo. Bravo, Stefik. Bravo Tefikun, ko! Bravo për Tefikun! 6 sekonda para. Bravo, qëllum. Atër e shkojmë me blerim, blerim. Ha, qajet si pishman t'i shka se dhije, ha? Atër blerim, jati më t'i vjellë. Loja të vëllë, 3, 2, 1, shkojmë. Veç nuk pjangu lë vetë i lështë këmë. Bravo! Bravo, Blerim! Fali, fali, popës, fali. Hajde, hajde! Vesh, profesorat ljusht, kam vesh më shirra. Bravo! Ola Blerimi qëtë vesh... Bravo, Blerim. Hajde, hajde, hajde. Ola, një minut. Hajde, një minut i ki fix që tash, Blerim. Ki e kohë, sa dush. A punë është me ungër dhe buka, jonë? Pasë është. Hajde, Blerim. Qërë në përvetë për mëropë, hajtë për sotë. Nuk kemi Gjakovës, amon. Hajde, babo, në kodër! Hajde, Blerim. Shpejt, babo, të lukë, ma, hajde. Bravo, hajde, jepi pedole! Jepi, babo, jepi, jepi. Ki momi ti pisketa, ki momi ty. Po, pisketi, pisketi. Mam pisketi. Se të tutet. Po, që uome zamërë të ishë përpijet se në kapituna i zanë gruja të i pisket. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126,
kemi balon si shpërtheve, për çako lidhje. Ta shto sa në dollë në Zvicër, Blerim, s'kisha me po. Jo, tu më si gusë. Bravo! Po, që gusë të diruar, shkojnë me lojen tjetër, Blerimi do të thotë. Nuk e ka shpërthy një balon, po jenë loja tjera besoj që do të ketë fatë. Blerima, i mirë? Po. Mark, a pi folë grusë pak në shtatë disponurë? Që ku ki grunë aty, falim, ojte, falim ote diska? Që shëtu të shpia, zamë, shpirë. Ha? O ti njëri, ha? O puci morë, dhe i kurëmër me këtë të njëri. Thuj diska, thuj tomël diska. O shpirë, një. Që ku të drorë, shkojmi me lojën tjetër. E shi ku të drorë. U këthuj me këtë produkt shumë të mirë, me produktin Meka, rëzk mishi. Këtë takona edhe kurje bashkë ngjeta, vëdin, deri këtë të huna, qa që mirë që është, ky ka marrje honë, ky produkt ka marrje honë edhe jashtë shtetit, për dyshe pronari i Mekës e përshëndesëm, a? Përma? Prove. Prove? Po. Zhë. Peshdi shta me thonë që me të vërtit, Meka i bëjka produktet e mira. Po të hozë zame ty, qërë edhe toka për lakmën me hongra, përshë? E, është i vetëmi pronar që e ka dhonë edhe rogën e 13, dhe më thonë punëtorve. Kjo është për doa tërkitje. Meka. Bravo. Bleni rëzkë mishi, ndashi edhe kjerim ju hargjuma pak. Prof, që shenë të ka lodha, Hile? Prof, a e konë në boja? A e konë boj? Te i kem lu gojt e pesha që për nërë. Ha? Që për ti bleni edhe unë e dhe se diqa. Që prof? Që shtë me parfime kije me të natërjat, kaldhej. Kom jordë, era, kom vetua, parfim. Se ti kom ju me setën. E, që kur së ndërorë, është një loj shumë atraktive, një loj shumë e mirë. Te fik edhe Muzafer, është loj e rej, dhe më thonë, është të po një jo para kësoj. Kje loj është, kjeni me marë Mekën, thotë më mundi ma shpet me kopë, me i vendohë së vëmet e juja. Po, loja përfëndimtar është, kur une e kopi këto, thotë e kom ndorë, ti më më shonë ndorë. Loja përfëndon, fiton ti. Dhe mundet mi më shokë. Dhe më thonë, këshën e lojnë me marrë me qua tje, nëse asë të njoni nuk mundet me prej këndor, atëherë kush ka marrë ma shumë me ka qua tje. E kuptu më lojen? Po, më dhe ka. Ok, loja fillon, tre, the game begins in 3, 2, 1, shkoj! Vërë të tek një dhe që të, dhe onë ashtë mundi me marrë. Vesh në dorën që më në kopë me kërë, një të tërë. Hajde, hajde. Bravo. Bravo, bravo. Hajde, hajde, hajde. Tetë latë e pita për njërë gjysha, jam ka hi në dorë kështë më në thonë, i ka hi. Pa! Kini mundësi edhe kini me morë, prej kini longë. Ma të përshme? Pa, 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 pa! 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 Pum, pum, pa, pa, pum, ta, ta, pum. Mam, mam, what's that? Ah, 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 17 anej. Muzaferi fiton këtë lojë. Shkojnë mes Muzaferit edhe Blerimit. Blerimit dhe o thonë, ta është do të me lume fitusin, fitusin lume Blerimit që asë fitusi, asë hundi nuk je. Shkojnë, 3, 2, 1, moment. The game begins in 3, 2, 1, 1. Blerim të vesë që shtëmë është me fitu lojën. Ja veç në dorën që e merë qofë, jo në të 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 të
Dhe që dorë që e kopto. Shkoj! Kapore, të shku minutë. No, s'ko gojde. Lerimi dhe shperu. Valla, lerimi për gjumë që më dhe me... Në zonë me këtë loja është moda. E preke. Bravo, Lerim! Që e njëri që shëllu lojit, ka në vullë me bojtë. Meka, heqë. Bravo, Vlerimi fiton. Vetëm të fiku, hup, Muzaferi fiton. Shukur së ndëruar. Mos, nuk për bjudhi lojnë. Kamera, të hajtë dhe shpa këtë një? A më nësh? A më juna? A më juna? A më nësh grupla me marë hunë është, të huna, të goja është. Këtëm se së të gjithë me botë madhë që para njërë të dhe që e në për mërana. Mos harroni një numër që delë që të në mërana. Këtëm se në pëm keshët. Që atë unë vajber vishë një foto, më është marrë në dojë, në më fusë, në këndushë. Hajde, knaqo, lullë, bojmë lafë, tëmë ati bojnë apo i kallë dhe drejtë. Në veç dy foto vajberi që, a u tonë? Më është marrë me dojë, me njipin, me babin, me mamin, me halën, me tezen, me burat e me halës, me krejtë. Në po që kini shkojmë gojën tjetër. Olti edhe Dmondi. Dhe Dmondi, futboler i Fironiklit, bravo. Qysh përshkën atje? Futbol i mirë, a ke me mendu me ndërru në herë ekipën? Jo, të hozë zanë, ajni gati. Lojnë e këni kuptu? Okej, me duhet, me duhet, me duhet. Loja fillon, 3, 2, 1, shkoj. Minas. Pone shurë, pone shurë. Gol! Edmond! Bravo, Olti! Olti fitoj! Loja fillon, 3, 2, 1, Olti me Jonin. Olti e fitoj Olti kundër Edmondit. Jo. Olti e fitoj një kundër Edmondit, ka shashtovi Olti me Jonin. Loja, në përnesë. Jonin, të kujtë. Jo, se ka prejka ja të bërë. Jo, që ti me një prejkë dorë, me një ka pak. Bravo. Merë rëhec. Jo. Merë rëhec, jo. Merë rëhec, jo. Hajde, bërë. Tjetëri, merë këto. Hecë, hecë. Prit, nalë prit. Pritë. Merimi. Po, së më ndonë në rëmë jezi. Rëmë dhe dhe ma. Po jam takti për lojt njërinë. Arë. Isi në vojt durët me nështë, ju vitë krahë që dhe bapë. Së të vitë krahë dhe dhe dhe. Që e gjithë? Merë dhe dhe dhe. Hajde, veç vazhdo që asë të fitohë. Veç vazhdo, merë dhe. Isë kërë gojtë për pora i. Këtës, papa. Bravo, bravo. Hajde, merë, kape, bravo, i. Hajde, i. Olti,
edhe të mundi jënë humcat, dhe më thonë humcat kam ilu me zveti, me shpo, se kush po mërët një marë 5 pika, joni, a Edmond, a e një gati jënë? Po. Edmond, musë të gotë një luni mirë, bo një show, okej? Okay? Loja fillon, trem, moment. The game begins in 3, trem, 2, 2 1. Një shkoj. Qa ti mështë shumë e mon, jo? Kaj, okay. Darë një ikë. Prite. Yes, Robi. Mos u prek. Shkon ty atë. Darë një, darë një, darë një, darë një. Jede, darë një ikë. Merë, ta shetë. Prit ma shdo. Kam përpora i. Prite, prite. Prite, prite. Kome pri i gjoni. Jetë për parëzi, ki kome pri, mos merë. Prite, prite ty ta shatë, ti e përpora. Hajte, merë. Prite, prite, vitë që i durë në ofërën konzë e vave dhe i manë në notë. Merë, merë i, merë i, merë i. Merë tjetër një. Ja, e, pasi po do, najtë të përpora i. Prite, prite. Ku do me mriti ka si vojë këtë zana. Edmond, hajte, merë këse, se ta shtë i kima pak atje, merë. Bravo. Ka ty. Prite, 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 joni, prite. Nëse prek. Kujtet, po se prek se hupljojnë babi më prekaj. Me prekaj e hupljojnë, si pore. Vesh që rujti. Ma harët. Ti e ruja e këtë zelo. E të vatë, me njërë në dyrë. Me njërë në dyrë kështë me prek, me njërë kështë me morë. Mo se prek, joni. Prit, ko, ko, ti përparë, ki përparë si pa. Bravo. Njërë, një hetë. Po gjë dy piko, joni të veluqe. E di, prit. Prite, prit. Prit ta, prit e joni. Tik prit e këto. 20 sekunda. Edmond, 10 sekunda e sunit. Kitë kovenan Edmond me po prekin e njonit. Prete, prete, prete. Se njonit e përparti me meka. Prete, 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 Jovi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, për Jovin. Bravo. 9? Ani, që me boj, e ta që shkërosh ka një herës, që me boj. Joni, 17. Joni e fito kitë loj, e të mundi ka vesh të nën topa, edhe shkojnë me lojen të tërë. Unë i këtim që kusë të dëruar, me një loj shumë atraktive dhe shumë e mirë. Kitë kornizën që jëmë, që jeni duke e parë, është një loj shumë e mirë. Muzafer, kornizën do të thotë, duhet me shty, që korniza mu vendosë mrena këty në vëty shirita vëtë barë. Do më thonë, tek atë herë ki drejti me gjutopin me shtikosh, okej? Okay? Nëse korniza nuk gjindet që ty, ku të vendosë topin atër nuk njëfët. Gjithmonë, korniza du të me konë këtu, për me vendosë topin në korniz. A jemi të qartë? Një herë shtynë, u shtyje që shtu, që? U shtyje, okej? Okay? Që ta shki drejt me gjutopin me vendosë? Nëse korniza del jashtë, që të nuk njefët, po nuk njefët asë që të. Nëse vesh një rote ka, këtu nuk njefët. Gjithmonë, korniza du të me konë mrena. A jemi qartë? Profa, spjegova mirë, falë. Falem derit qumë. A jemi gati në kafirë? Okej. Okay. Prej këtu, po e shtynë ti, me dy durët, gjallit e apë topin e merë topin e gjumë. Ky s'ka nevoj me kuptu, ky vesh ka me vonë topin. Merë në si mu zafiri. A jemi gati mu zafiri. Publiku! Falem dhe në qumë, loja fillon, 3, 2, 1, shkoj! Mirë këtë, një top e hupe. Katër topa i kitash, se me 5 topa luhet loja. Ty e ma shumë, mere topin, Muzafer, mere topin, mere topin, mere topin, mere, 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 gjuje! Gjuje! Kë? Qëja do më thonash? I ki edhe 3 topa, Muzafer, ti rrja që unë e ta bije këta. Ne këtova. I kje dhe tre topa, e kuptove, cak, bravo. Hajde. Gjumë. Bravo, po të pat. I ki i Muzafer edhe dy topa. Shkojmë, për një vendosë, për një koni. Po mëso se pita. Hajde, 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 hajde. E ki edhe një topë. Bat fundet, bele. Muzafer, shtyje ma shumë. Bravo. Gjue, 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 gjue. Lito. Bravo. Prej 5 topa,
pa Muzaferi e vendos vetëm një top. Ta shofëm i të fikën. Pa fatë për Muzaferi. Hajde të fikë. A për dynën? Të fikë e kje... Spjegush me lojnë, jo? Po, po. Të kuptar? Okej. Të fikë, me 5 topa kime gjujtë. Ta shofëm i të më thonë. Mrena ty në ty shërita, korniza du të pekonë. Loja fillon për të fikën. The game begins in 3, 2, 1, 4. Kujdes. Bravo, një top humbje. Një top humbje. Kujdes shokja? Që kjo shokja, e ka ditë lindin edhe pak. Ska. Dhe. Ja fe ma shumë, të fek, ja fe ma shumë edhe shpejt topin. Hajde. A moj e tupin. Që kjo është, mere topin. Hajde. Bravo, që kjo është, bravo. Një top për të fikun i kove. Edhe tre. Edhe tre topa. A? Edhe tre. Edhe dy. Edhe dy? Okej, okay, palni po. Edhe dy, palni. Bravo, Jon. Oso go të fik. Bravo, të fik. Të fik edhe një top. Që fa tupe? Wow! Se Fiku i ka vendos dy topa, unë Zaferi vesh një top, ta shof me blerimin. Loja fillon. Unë e vendos me fillu loja, blerim. Hajde. 3, 2, 1, shkoj, tash. Bravo. Mos të gotë, blerim. Bravo, blerim. Ty jo ma shumë blerim. Lja top, lja top, blerim. Që ki topa atë. Nuk gjithë topet se kem vijë, e vërtet. Hajde, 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 opa! Opa, që shtë të vijë. Mos kërset, jo. Jo, jo, të mesë. Ty, apo? Një. Lërim, a jetë do të ditë që dhe të topa e kjasë në të t'i qinë që? Jo, një, e kam. Një, po, në viju kam. O, rota. Une... Hajde, blerim, hajde, blerim, hec. E, pse pelerim bro këtu? O, një dhe blerim, që në të këtë punë jam. Po që punë bagu nga blerim, është bajgore. E, që kjo, o? Që kjo, po, blerim. E, që kjo, po, që kjo, po. Mu shfar blerimi ishë edhe ti? Botër që soje i matu me blerimin? Që gjështë me vjetë mujte. Bravo, të po kom ka vajat për ty? Hajde, va, Gjuja. Hajde, Blerim. Amo, papi, Gjuja. Blerimi... Prit, dejt nolë, jo, dejt nolë, da ka dolë. Hajde, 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 bravo, Blerim. Amo, papi. Halaj fundit. Blerim, edhe një top e kireq. Bab. Bolu më delë. Shrumi që Blerimi, Blerim, tranove, bravo. Amo, Joni. Wow! Blerim, bre. Qëtë të shtu, shëtë? Bravo, Blerim. Shkoj një me. Nështë dhe e kohë këndi. Hajde, Olti. Loja fillon. The game begins in 3, 3, 2, 2, 1, një, shkoj. Prete kordel në të vise, gjumë. Kujdes, kujdes. Jo, gabove. Hajde, tjerë. Bravo, Olti. Jepi za pak, më shumë. Nëse merë gazinin, të? Bravo, më të për. Gjuj, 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 gjuj. Bravo. Bravo. Gjuj, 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 gjuj. Bravo. Bravo, Olti. Hajde. Ok. Prete. Gjuj. Bravo. Bravo, Olti! Bravo. Olti ja ka morë dorën. Bravo. Ajde të fundit. Mo të topin. Mo të topin. Mo të topin. Gjuj. Bravo. Bravo. Ukri, ha? Ukri. Dishtë. Hajde.
Edmond zamër. Dhe ishti ka? Edmondi. Dhe sot janë Edmondi. Argenda, po ma gati rezultatet që ti tregoj garuzve. Preti dhe gjerit. A jemi gati, Edmond? Loja fillon për Edmondin. The game begins in 3, 2, 1. Po vreje që është futboler, Edmondi. Bravo. Futboler i ekipës të Kosovë shka vënë shumë rezultat, të rëmikrit. Hajde. Bravo. Bravo. Edhe një të kapa, po? Edhe një të kapa, shumë për rëvëcen. Edmondin. Edhe një të kapa, Edmondi ka vendosë. Po, tash. Hajde. Bravo. Jo. Këtë apjo se e pat një në rrët jashtë. Dë topa i ka vendosë Edmondi. Bravo. Bravo. Hajde, jam. Bravo. Saki, saki. Bravo. Max, hajde. Pret. Gjuje. Bravo. Hajde, jam. Bravo. Bravo. Jo, jo. Mere toke, hajde. Qa? Gjithë më në jam i si jam, zamër kam. Dodhët të kjo. Shkoj! Loja për Joni fillon. Prit Joni. The game begins in 3, 2, 1. Shkoj. Gjuje. Bravo. Bravo Jon. Bravo. Joni një top të vendosi. Nuk kërë një. Bravo Joni. Nuk nga duhen ma shumë. Gjuje një top të vitaj. Gjuje një top të vitaj. Dë topa të mundi. Edhe një top barazosh me Edmondin. Edhe dy topa me Edmondin. Edhe pas topa të një për djetë, Barcelonin e mund. Shkoj. Prit, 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 prit. O, ba, pëse ka shpa? Mir. E, gjuje, gjuje, na foka. Sa mirë të nalë, bre, janë, bre, janë, bre. E, dinë nësa topa i ki? Edhe, tre. Okej, veç, më sarë. Gjuje, mes të më të nalë. Ajde. Ma shumë o jënë. Nuk shkon kjo kështu balë. A, s'po ki fuqia? Jo, po kam. Hajde ma shumë to. E një top kime shti. Për i dy topa më njënë kime ashtu. Shtuje ma shumë. Prit, koncentro. Prit të arderi sa t'kallion. Se shumë shumë ka dole. Gjuje. Që dhe e mesi kurve. Për dhe të shkon pak anje pak. Ne s'po bojle. Edhe një top e kisë. Shumë problem. Hajde. Për Jonin. Gjithë janë, edhe i të peki janë. Prit, ofro, ofro, gjyje. Bravo! Wow! Bravo, Joni! Bravo, Joni! Argenda, t'lutna! Rezultatin, dhe sa pa bjen kolegja ime, Argenda, rezultatin, edhe përshkojna me lojnë tjetër, por nuk përshkojnë mjerë pa ordo Argenda, jo lutna. Edhe e shfrydoj rasin, dhe sa vjen Argenda, mi përshëndet që jemi këtu në skenë, dhe se që i ma vonë këna me pol me asimtar, bashkë të dhe mëna një zënës talent që din me valzua, me knua, diçka me po. Edhe ju thom, numrat në ekran që i shifni, natë numër, nuk keni nevojnë me thirë me hargju, më Viber, dy foto, me këmë nërë pjesë, e janë i lujnë edhe bënu dhe ti Superman. Argenda veç një smarë për njëve. Hajde Argendi, duar të rëkiti për Argendën! Bravo Argenda! Argenda që duke të rollë, po krymë punë mas shumë ti të Supermani, të lumë, Argenda. Rezultatet, Vlerimi 10 pik, Tefiku 20 pik, Muzaferi 21 pik, po ka loj ende dhe me thonë, kjo është vështë të lukë. U rikëtim që kusë të dëruar, ojti, hajde të popi Muzaferi me Tefikun. Loja me raketa, ku është po mundet me vendosë raketa ma shumë në kornizën e vetë, dhe me thonë, rëmëllokun e vetë, njëherë gjunë. Muzaferi, njëherë të Tiku, i kini ka 5 raketa, okej? Okay? Fitu si lunë me Vlerimin, a i një në regullë. Loja fillon.
game begins in 3, 2, 1. Stop! O që të rëjt, papë, stop! Hajde, nga përë? Sa një, ka një omu së gotë qëtë? Papë, së gotë qësë, o që përë? Një? Një? Papë, së gotë qëtë? Ke! Hajde, të fikë? Papë, qëtë, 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 q Wow, perfect. Hajde edhe tri kje, Muzaffer je të pri, 1-0. 2-0. 3-0. Të fik. Shko që nërë. 2 kje që, edhe tri, hajde. Nëse tri ati vendos. Bravo. 3-1. 3-2, edhe një. 3-2, 3-2. 3-3. Qyqy. Hajde, 3-3, po, edhe ka 2 kini. Hajde, që ka 3. A, ti ke gjukota, po, 3 kene do, edhe njo kje. U kri edhe ka njo kri, u kri, po. Edhe ka njo, hajde. Hajde, Muzaffer. A po të një dytë për mene herë me bojtë, Muzaffer. Hajde, dytë për mene herë. Shkoj! Muzaffer, të fiku ftoj. Bravo. Kjetu, dhe jeshtë 3-0. Vlerim, hajde, lujme të fiku. A ku zërëm dhe Junior shtu? Prova? Po, ve, që? A bën atë fri, po në kush? Po, vlerim. Po, Junior nuk jepet, na, po, babi. Merë, babi, dhe që të zërëm? Merë, dhe ta? Hajde, zërëm, shkoj. Loja fillon për vlerimin edhe fitusin të fikun, që e mujti Muzaffer-in. Graj, e vërë që një dhe jërë. Vlerim, dhe ty për shkona. 5, raketa. Hajde, zërëm. Njo, bravo, blerim. Wow, bravo, hajde, gjuj, dy, të fik. Njo, e ka vendos. Njo, bravo, të fik. Dy njo për të fikon. Hajde dhe tre, kije, blerim. Dy. Tre me dy për të rinit. Hajde, të fik. Tre me dy. 3-3 4-3 5-3 Hajde dhe rinë Edhe njërë Edhe njërë Edhe njërë Edhe njërë Edhe njërë Hajde bab Del ku del dhe rinë Bab hajde Wow dhe rinë Shtyr Do si ku fiton Shkojna me smir Jun Olti me Edmondzin Joni pretoron Si dhe rinë i babire Joni, hajde olti me Edmondin. Bab, a mirë anë të mërë. Hajde olti me Joni. Ane, gjunë, gjunë. Joni, le se kena le të rabollë. Joni, mëse mëna vetën, zamët kam. Hajde, olti. 1, 2, 3, kolë. Edmond, olti njerë gjunë. Masë njerë, nëjë, loja fillon për olti. Loja fillon për oltin edhe Edmondin. The game begins in 3, 2, 1. Olti, hajde si pojë. Të fikon mu t'i Muzaffer-in edhe Vlerimin, ta shta shofë mi Olti Olti një hupi kje dhe 4 raketa mi gjujt Ka dole, mos e Shkoj nga Olti Bravo, prej 4 kje vendodhë është 0 dhe më thonë kje dhe 3 Shkoj Hajde Bravo, i kje dhe 2 Një kje vendodhë Veqe, veqe, veqe Vazhda Ma jashta Edhe njaki. Edhe njaki. Hajde. Njaki edhe ndosh, dy hupe. Edhe dy, ha? Edhe njaki. Edhe njaki. Hajde. Du! Ollë kime që njaki. Hajde, të mund. Wow! Nësë një dhe së jetë edhe që. Njaki. Dhe raketë të mundi. Bravo, dhe raketa hundje. Nësë një dhe të koncentrat. Dhe raketa hundje. Raketa humbje Ollëti një kështia Bravo, ollëte të pitue i zero Kate raketa humbje Edhe njo, hajnë dhe të mandë edhe njo Wow, njo njo Bravo e Bondi Jenë me dhe të mundi edhe ollëti bora Skur ka me lu me Jonin Jo, ka me lu edhe ka një raket Jo, ka gjuna dhe cilët të pitue në ta njeti Hajde dhe ka një raket Men edhe ka një raket Por me dit me Joni kush me fitue, mere zaman. Dala, ke morë dhe në dhe. Hajde, dytë për me një herë, okej? Kur të mëne?
Prit. Hajde gati, prit. Olti, prit gati të sama. Një moment, kur të thëmë ne. Gati, shkoj. Hajde, gjuni. Hajde, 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 vesh shirës i sa. Jo. Jo. Ere kanion. Ere sa dëllë të shkitut. A, jam brejnë. Jene me presion. Hajde. Mosigoti, mosigoti, që të sanë. Ebi, shure, po vështë. Kuuu! Hajde. Hajde, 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 Olti, pregatit atje? Lajt! Joni, kujdes! Loja fillon për Jonin me Oltin. Olti është fitusi, lun me Jonin që s'ka luhe dheri tash. Loja fillon! The game begins in 3, 2, 1... Hajde, Jon! Jon, ku të shë Jon? Ma dole, të nani. Do vjen? Jon, të nani. Ba, ku është? Dyra kjenta Joni. Se Joni që t'im qëta? Hajde. Ja, qëra. Raketa Olti ku gjo, raketa 3, raketa 3 pravë dhe shkot, raketa 4, hajde Olti. Të! Olti, hajde të bona i kamim shëfta, hajde vashke me. Funge dhe ki, kujdes, funge dhe ki. Hajde, koncentrat, qëre, një. Bravo! Olti dhe institut, i kësoj loje, Pa është të fitus dhe edhe Muzaferi. E, a... Këtë përfundon edhe kjo loj... Për 5 pik? A, zaman? Për 5 pik, unë e cëllë të nërë, a... A? A, dë mundi ka në mërë 5 pik, a? Jo, hajde. Hajde, hajde, se, për që ta lujtë ti me. Ja, o, zemrë, në të i mirë është. Shkojmi me lojen tjetër, edhe atëre kemi një intervist me shkollën. A, u shkim, që të sëderuar. Në të shokë janë në pati ka të digje. A ka më të një duar të rgjitje për Gjani ma kultor, të si përmeni, i pa pritushum. Vjen 2 orë para gjerimit, gjithmonë, ta hasë zemër. Po thëmë si sa brifëshlojt, po shtënë zemër tash. E, tash, po du me bo një intervjist me shkollën që kemi këtu, që nga kanë deru sante që kemi ardhë. E kom drejtorin, djetër kur gjë ma shumë së po flasë. Drejtor, hajde, meri 2 mësuset, 2 arsimtar krejt halishtë. Hajde, ako më të cini gjatë të kitje. Hajde, dretor. Shkëm është farë drejtori, të danë, i veshën bukur. Njetë e që shpeleni, suse që shpeleni drejtori një 20 veqë me punue, i rrimë në kakake. Drejtor, mikrofoni për ty, mështë të ke ardhë. Jeftëna pak me shkollën e juj, kush jeni, qka bëni, së në zonë cajkeni, a i një knasht me këtë staf, etjera, etjera, etjera. Adnan, mirë se ju gjetëm. Parim dhe rritëshëm. Ju përgjëzoj për këtë program në juaj të shqyqyshëm. Po, mirë është drejtër shlirë, falë, po, a mojë në se ja ku mësu dorën. Ti vesh për shlirë, ti vesh falë. Në dy, po, mirë është. Hajtë u kry. Unë jam drejtori shkollës Ernest Ulisi në Paposhtë Magjerë dhe Komune e Lipjanit. Për ndryshe, një shkollë me përvoj jashtëzakonisht lartë në procesin edukate varsimor, shkollë ku gjithë në mësimëdhënës janë të kualifikuar, ka bëhet punë cilësore dhe kualitetit lartë, por një kosisht edhe në zënës të që kemë këtu prezent, i kemë zënës shumë të shkëllqyëshëm. Ndaj edhe meritojnë një durë të rëkijë edhe. Bravo! A je drejtori rrëpë, a jo? A je drejtori që ta mënë shokë? Jem ta mënë shokë. Jem ta mënë shokë. Besoj që edhe kolegët që i gonë këtu prezent e dinë. Se ke qika me herë të foli, dhe shka për ty, thaja drejtori... Foltash, foltash, prehu.
Jo, në fakt, drejtori pa ka shumë mundet me ditë se çfarë mësimdhënës jemi edhe çfarë raporti kemi ne në raport me drejtorin. Drejtori në fakt është shumë bashkëpunues edhe bashkëpunimi reflekton edhe mes neve si staff. Do të thotë mësimdhënësve nuk mungon bashkëpunimi në hierarkinë drejtori shkollës mësimdhënës dhe në raport me nxënësin. Edhe puna besoj edhe ky lloj bashkëpunimi reflektohet edhe tek nxënësit, të cilët janë nxënës shkëlqyeshëm. Shumica nga ta janë nxënës që kanë treguar dhe korrin suksese në gara të ndryshme që organizohen si në nivel shkolla ashtu edhe në ato komunale, pse jo edhe në shtetërore. Do të thotë pasqyra e mirë e udhëhecit të shkollës reflekton pasqyrohet në punën e mësimdhënësve, të cilët kryejnë dhe bëjnë një proces, një mësimdhënje të cilësore, po ashtu edhe nxënësit, të cilët tregojnë dhe korrin suksese dhe rezultate të larta në gjitha garat. Po më duket ajo pas kam simptom zonani. A? Sigurisht se po edhe më kënaqur, që do thot pasardhës kem jashtë, vjen shumë të shëlqyeshëm. Unë të zgjatosh të jap fjalën edhe një kolegu tim këtu. Po. Profesor i gjuhës shqipe. Profesor që na donë këtë krizë, gjuhës më shumë ti ku gjuha është bë çdo status që shkruhet në Facebook është i tmerrshëm me 30 gabime dy rreshta. Apo në atë patjetër. Kjo është njëri më me vlerë që na do të në Kosovë. Prof, gjuha i kanë qitë majonezë, keqa, po foqa zezë. Ha? Gjuha në realitet, sa kemi qenë në kone pushtimit, edhe kemi në muni atë dashuri e madhe, në dikush të flasë gjuhën letrare. Dërsa sot, pak mungon kujdesi, edhe prej medjave, edhe prej njerëzve, më dhënë, kemi prof, në pak folion, në tonë. Prof, në të folion, edhe me fol pak ma keq, është gjuha kuptuar, se për kuptojmë që për thushka. Po në shkruar ka njëherë një presje, një shkrujnë, e ndërën komplet kuptimin. Mendoj që jemi të i arritë të limit, në për shkolla, nxënësit janë të i... Nxënësit janë mirë. Anashta profi ka bo pak demel edhe këtë programi që ka dalë, ti shkruj me gabime, do më thonë me gabime, atëra i programi po të regullon, anashta dhe këtë ka demel su këtë popën pak. Ajo, shkaterim, i kanë fitu disa tjera si që nësi kena pos, e ta që kanë në disa onve. Kalendiri prof që e shumë e nive. Po më pëlqen, shikus të ndëruar që ajnë duke na përsil, po më pëlqen dy mësuse tona, po ashtu edhe drejtori, jenë vesh shumë bukur, jenë vesh të aman në stil. Bravo! Nuk më pëlqen shumë, është emision artu, se nuk më pëlqen mësuse që në vinë në taken, funat dhe me... Kjo është... Po? Ne në emision si mësafir kemi ardhur nga direkt, po thuaj se nga garat sportive që natë janë realizuar. Kështu që me të njëjtin adrenalin po vazhdojmë edhe në këtë emision. Falënderojmë gjithë. Mësuese. Dy fjalë, diçka për emisionin, kush ka dush? Emision shumë i qelluar, edhe besoj që do të vazhdoni gjithmonë kështu me lojra atraktive, edhe të cilat po ju pëlqejnë gjithëve. Shumë faleminderit. Më si vjen për Selestina, dy fjalë çka dush ti? Faleminderit shumë. Dhe ju përgëzoj për emisionin, është një emision i qelluar, si për të mirë, si për të rritur. I veç ju punë të bërë ju rëjtë. Faleminderit shumë, drejtor, për cilën me doa të rëtitje, edhe na premton që një dytë të marë me njani të profesora me bërë lojtë. Okej? Okay? Një doa të rëtitje për drejtorin me si më dhënësa. Faleminderit shumë, respekt. Atëherë, shkojni me lojën e radhës. Hajde, Muzafer, me Oltin. Olti, shtriju t'i këtu, lojen veç pe kuptoni. Olti shtrihet, pequn vetur kabriolet. Kurse Muzafer, Olti gjithmonë e merë një top, që jep kolegu jonë, e merë një top, ti e tërhjek Oltin, e bje deri të koshi. Olti ka për dhe të tyrë, musë mu qunë kom, jonë gjuj, do më thonë ullu në qysh është, me shtijin kosh. So ma shumë kosha fiton. Ti vjenë, dhe më thonë, silësht rrëth koshit, rrëth kësoj kornizës të, edhe pashdo në loja ashtu. I kemi, a i kemi 2 minuta për këtë loj? 2 minuta i kemi për këtë loj? Loja fillon për Muzafirin edhe Oltin. The game begins in 3, 3 2, 2, 1, shkoj! Bravo, Oltin. Hi,
Hajde Muzaffer, hajde Muzaffer. As një top nuk e ka vendos. Një minute, 10 sekunda. Unë. Jo, më që. Bravo. Që ti kom të naltë, nashta mune shme. Olti, që ti kom të naltë, ki mund si... Ullu kom kryç, atë qysh, ki mund si me qytë ma. Da su tira hatë. Veç mu se qënë kom edhe në gjoj. Hajde, olti. Nale. Mose prek kom të tuk. Mose prek kom të tuk. Jo, kom të tuk. To, hajde. Ai. 24 sekonda, 23, 22, 20 sekonda. Olti. Hajde Olti, hajde publiku. Provej kështu si kështu. Jemi një tash. Ciko. Jo më shumë. Ciko. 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 Prim, ju që lëvizni, e tërhesh një fëmijë në juj. Mëse prekni me kohë. Okej? Te fik, Edmond, hajtë. Te fiku edhe Edmondi. Te fiku edhe Edmondi. Gjithë ju që a kini dëshirë, me orë të Supermani, muni numërin e kranë që e shifni, muni mi dërgu 2 foto në Viber, edhe muni me orë me babin, mamin, agjin, dajen, nipin, arsimtarin, që kene halët, që kene tezës, më nëshë më ardhë, e të jetë. Të më thonë, me numërin që e shifni në ekran, 2 foto në Viber, edhe ekipa jonë një të rrasën edhe ju të regojnë për kur bëhet regjistrimi i emisionit tonë. Falim deri qumë, tona me Edmondin dhe me Tetikun, loja fillon. The game begins in 3, 2, 1. Dhe kohë, 2 minuta kohë për Tetikun edhe Edmondin. Hajde, uuuu! Paso? Edmondis për moj kam e kallu probër. Hajde. Bravo! Paso, këtë ditami, e keni edhe 1 minutë e disa sekonda. Edhe 1 minutë e 10 sekonda. Si kom. Edhe pa. Drejtora, për të përqenë që është përbojnë lojën. Drejtora, kemë në orë një ditë një preja mësusëm. Me marë pjesë në lojë. Ha? Bode. Bravo. Koncentra, vjatë shumë. Sridhe sekonda. Hajde. Te fik. Hajde te fik. Gjë. Skoma. Stat, koster, 3, 2, 1. Bravo. Yes! Joni me plerimin. Hajde plerim. Plerimi është i pa gjumë. Bekov, fatin që i venë në kashtru, si të shkën? Joni. Ama ka bërë për shkabu nga me da. Joni, ullë të manë. Po ti ki mu ullë, babë. Po e di. A më të që shtëm? Jo. Jo, ullë kështu që shtëta kom kryç, ullësh kom kryç, edhe i e për shtëm. Oke, më të gjithë para kohë, mërë e topin. Më rëndësien. Ake, dhe më. Ja, dhe më. E ta është kështë po një jetë. Hajde, oke, loja fillon për blerimin edhe Jonin. Dhe dhe topa për Jonin. The game begins in 3, 2, 1. Skoj. Prit njerë, prit. Hajde, ba ma shpejt!
shpejt mërë. Mani babi, ma si përdojnë ma shpejt. U babi ma shpejt, është dyor gjumi ka. Shri, shri, shri. Ma se gjuj topi para ku, është prit. Prit, dule nali. Opa. Të e që luje kom. Ajë, stash, jepi. Jepi. Hajde, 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 hajde. Hajde, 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 hajde. Prit, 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 unë e nali. Hajde. Wow! Hajde, va! Sore, më të me. Edhe një minut fix i kini. Opa! Edhe një minut fix i kini. Publiko e një gjollë! Hajde! Hajde! Qa që të një, ka pak? Një kujë. Hajde, va, hajde, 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 hajde. Esk, esk! Hajde, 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 hajde. Hajde. Prit, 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 prit. Pa, hajtë ma shpejt. Se me përgju në topën pa lidit? Ma shpejt, bas. Edhe prit dhe i da frumë në kratë. Bravo, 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 bravo. Prit, Joni. Prit. Qyrta. Hajde. Pu, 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 hajtë, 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 Arsej! Bravo! Edhe Joni nuk ka fat. Atëherë shkojna me prind. Shkojnë me Olti dhe Muzaferin. Olti e tërhek, kurse Muzaferi ka me vendos të opa në kësh. Kur thëmë ne, loja fillon. Ose god, jo do. The game begins in 3, 2, 1. Një, shkojnë! Që ti kom t'nallë, që ti kom t'nallë përse pëngat jallin, se mi se... Një top, poq. Publiku ju lutna, unë në dhe më slevizni shumë, se kamera ju kapë shumë keqt. Ju lutna, falim derit shumë. Dhe ishtë ashtë ketë perfekt mirë, dhe më thonë për pak... Edhe pak emision kemë edhe për sante... Pa ka munësh? Eee... Shë? Ka ka mirë, Bobi. Hajde më zafen? A t'ja besë Bobi, që shtu në të nditën. Muso gotë, se mon dhejë. Muzafer, me ka pak për antarë familjes, muso trash. Që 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 kje puna? Kojdej, s'kumbit. Prej që atuj, shkojmë, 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 hajde. Se pej fillimit ljollë është ma shumë, hajde. Hajde, olti, hajde, olti, hajde, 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 edhe 30 sekunda kena, luj. Mirë, shkojmë. Shkojmë, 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 se me orë tam jem të një. Hajde. A je lola? Papa, nuk mund. Nuk mund. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 10, 10, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tërti. Lola. Muzaferi me Olti nuk patë shumë. Sukses. Tu du të me pas fatë fëmiju me kom pak ma i rrë... A, Edmond e ke hangër. Pa të kallë, zëj, edhe Bobin e ki pak se... Pak se ti. Pak se ti, ju ka kisi... Edhe si kjo? A mërë? Sa shtë si ma i trau shtë. Ha? Hajde. Ullën, Tefik. E të nga mbu. Loja fillon për Tefikun edhe Edmondin. The game begins in 3, 2, 1. 3, 2, 1. Shkoj. A, pa mundesh? Ha? Ne, për qashtu? Bravo! Qyre janë? A përshë? E? E po? Po? Jo! Ani, mirë të gëtë! Po? Më shkuj po për dhe njerë ju! Jo! Po, jo, që, jo, që? Bravo, Edmond! Po vrejë që i rritari, fort! Hajde, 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 hajde. Edhe pse Edmond djertëm për parësi dhe më thonë e ke vendos një top. Ti ki mund si ka dal, dalje, me shku, më të ngut. Ti si zoj këtë, bravo t'ku. Me zbavë me asilu. Dë topa. Bravo, të fik. Pazet sekonda. Edmond, nëse kje lojnë kitë jam, s'ke me mujtë me luës, s'ke me marë kallësh mushtëve.
Nesër. Çfarë elektroni kështu 7-7-7-10? 6! 6! Mirë është, që unë e rrugulloj. Hajde. 10 sekunda, prej tash. 9, 5, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bravo! Lëri në lërimin. Tetiku i ka shënu 2 topa në kosh. Loja për lërimin edhe Jonin fillon. The game begins in 3, 2, 1. Koj! Hajde, Hajde, Miro, pa, më se grema shumë. Sorry. Qikur së dëruar, Joni rritet, a ka ma shtirë me kuptu shfar Bobi ka. Që s'ka lidhe me shtirë të të pak tash. A di për shtirë për Joni. Bravo, Gjelin! Hada zhjendë të kështë të hëdi? Që është anë i pika mire? Mon e menë që të ftyrë, shumë shpejt të një kaldej, hajtash. Mon e menë që të ftyrë, shumë shpejt të një me podikon, hajtër, hajtash gjithë. Që kur së të ndëruar? Qëtësi absolut i lutna. Së pëdi jam janis për i blerimit, a prej Muzaferit. Prej Muzaferit për janisi, bum bum. Ta më përmën herë, që të të poqik tek. Bum bum. Bum bum. Tik tik. Bum bum. Tik tik. E qe bum bum. E qe tik tik. Muzaferi 38 tik. Te tiku. Bum bum. Bum bum. Pak mollë bre. Bum bum. Tik tik. Bum bum. Tik tik. Tik tik. Bum bum. E qe bum bum. E qe tik tik. E që edhe tik-tik edhe bumbum, e? Të fiku, 35 pik! Bravo! Vlerimi i përgjumur. Vlerimi... që është duke flajtur. Dhe i të rakë nga është të lahinje. Pa në me pëtëm. Kini marrë një natë me buj. Falenderit shumë, që kini arë. E, shkojnë me vlerimin! A, tik-tik e patë, se po vrani shqytet? Në blerimin, tik-tik! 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 Bum-bum! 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 Blerimi i ko... Blerimi i ko... Bum-bum! Bum-bum! Tik-tik! Blerimi i ko... Tik-tik! Bum-bum! Tik-tik!
Atër të njëri mjeko, tek, tek. Tek, tek. Po, po. Shkoj me njërimi me duartë të kitë të pole. Njëri mjeko. Bum, bum. Bum, bum. Tek, tek. Bum, bum. E qka, bum, bum? Qka kujtë të kërë të tashkë? Njëri mjeko, një të ty. Një duartë të kitë të pole. Një të ty për njërimi. Qikus të diruar. Gjithë ju që e shifni një numër në ekran, e ani të supërlini me babin, mamin, halën, tezën, gjallën e tezës, daje, nipin, e ani vetëm dy fotën e vajber, s'ki nevojnë në thirë mu hargjue. Dy fotën e vajber, ekipa jonë, ju thirë edhe e diri terminin kur kërë marë për gjerim. I përshëndes, kamermana tonë, regjisorin, argjenden, bujarin, e gjithë ekipen tonë matë mirën botë për supërmenin, shimin të hënën nora 9.15, parindirit natër i mirë.